Nuk keni nevojë të merrni absolutisht asgjë nga bagazhi juaj i dorës. Kjo ndodh me udhëtarët në aeroportin francez të Orly, ku autoritetet po eksperimentojnë një mënyrë të re për të kontrolluar bagazhet thjesht, shpejt dhe me saktësi. Skanerin 3D. Dallimi është se nuk do të keni më nevojë të hiqni kompjuterin nga çanta, telefonat, lëngjet, make-upin e të tjerë, shpjegon Edward Arkwright, menaxheri i përgjithshëm ekzekutiv i grupit Aeroport de Paris, ADP. Në terminalin 3 të këtij aeroporti, ku dy skaner po testohen tashmë, që nga tetori, disa pasagjer habiten që nuk u duhet më të hapin çantat për kontrollet e zakonshme rutinë në të tilla situata. Përveç se kursehet kohë për të dyja palët, kjo teknologji përmirëson edhe saktësinë e kontrolleve nga përgjegjësit e sigurisë. Nëse aeroportet e tjera europiane si Heathrow i Londrës apo Schiphol në Amsterdam po eksperimentojnë gjithashtu me sistemin, Parisi ka marrë versionin më të fundit të softuerit dhe për këtë arsye ka qenë më i shpejt në vënien e idesë në zbatim. Imazhet 3D të çantës mundësojnë verifikimin e saj në çdo kënd. Edhe nëse ka ndonjë hije dyshimi, atëherë kalohet në kërkim manual, e kjo zgjat 2 apo 3 minuta. Punojësit e sigurisë janë tashmë mjaft të kënaqur që nuk duhet të përsërisin 1000 herë në një orë se si duhen hequr të gjitha lëngjet që udhëtarët mund të kenë me vete, siç shprehen ata. Pas kësaj faze eksperimentale një vjeçare në Orly, sistemi do të testohet në aeroportin Charles de Gaulle nga tetori i 2023-shit.